Më tepër rreth sa çfarë diskutuat me zotin Gröninger dhe çfarë ju kërkoi? Siç mund ta imagjinoni me sekretarin e përgjithshëm të OSB-s, tema kryesore ka qenë tema e zgjedhjeve. Opozita është vendosur të jap kontributin e saj për një reformë të vërtet zgjedhore që të garantojë lirinë e votës. Për këtë nevojitet vullnet politik. Vullnet politik për të miratuar këtë reformë dhe më e rëndësishmja, vullnet politik për ta zbatuar këtë reformë. Kjo është arsyeja pse opozita, Partia Demokratike, aleatët tanë kanë vënë në dispozicion të kësaj reforme shumë të rëndësishme për qytetarët, gjithë ekspertizën tonë, mund të them që është ekspertiza më e mirë në vend. Por nga ana tjetër, duhet vullnet politik i cili deri më sot mungon nga pala tjetër që është edhe pala e kapur në shkatrimin e tre palë zgjedhjeve siç tregojnë dhe raportet e OSB-s e Odirit. Prandaj me sekretarin e përgjithshëm të OSB-s kemi diskutuar për ndihmën që OSB mund të japë në këtë drejtim, në veçanti në tre fusha kryesore, në rolin që ka OSB për t'i kujtuar vendeve anëtare për standardet dhe kushtet që duhet të përmbushin sa i përket demokracisë dhe shtetit ligjor. Së dyti në ofrimin e ekspertizës të ekspertëve të OSB-s për të ndihmuar në këtë proces, dhe së treti në rolin që OSB mund të luajë për të ndihmuar në dialogun politik kaq shumë të nevojshëm dhe të kërkuar edhe nga Bashkimi Evropian edhe nga Gjermania për t'i dhënë fund krizës së rëndë politike në vend. Për opozitën, rruga është e qartë dhe është e njëta rrugë që përshkon, që përshkruhet edhe nga kushtet e Bundestagut. Miratimi i reformës dhe zgjedhje të parakoshme parlamentare me një ditë me zgjedhje kushtetuese vendore ku vota shqiptarëve është e garantuar dhe vullneti shqiptarëve nuk tjetërsohet nga grupet kriminale dhe nga një qeveri e pa aft dhe pa vullnet për të garantuar zgjedhjet lira të ndeshme si që është qeveria dhe kryeministri aktual. Zoti Basha, kur thoni për rolin që OSB-e mund të luaj për rikëthimin e dialogu, po nuk kuptoni që Partia Demokratike do të pranonte që OSB-e të jetë ndërmjese që ju t'ulin në një tryezë për reformën zgjedhore me majorancën? Jo, nuk është kjo ajo që po them që OSB-a vetë ofron këto tre mundësi. Spari, ti kujtoj Shqipëri si çdo vend tjetër antar detyrimet që ka për zgjedhjet lira të ndeshme dhe këtë e ka bërë me raportin e Odirit. Së dyti, të ofroj ekspertizë dhe këtë e ka bërë dhe shpresoj që do të vazhdoj ta bëj. Dhe së treti, që të ndihmoj sa i përket rolit të OSB-s, nuk është vetëm OSB-ja këtu, janë dhe aktorët e tjerë ndërkombëtar në një dialog të vërtet që të ketë një produkt. Dhe për ne produkti duhet të jetë një reformë zgjedhore e vërtetë dhe vullneti politik për ta zbatuar këtë reformë përmes zgjedhjeve të parakoshme parlamentare dhe zgjedhjeve lokale në një ditë sipas përcaktimeve kushtetuese dhe të reformës zgjedhore. Zoti Basha, keni një koment në lidhje me draftin e majorancës, sipas së cilit 6 muaj përpara zgjedhjeve qeveria kthehet në një qeveri teknike, pothuajse de facto qeveri teknike? Ku ka dalë ky draft, Yildiz? Në komisionin e reformës zgjedhore. Të botohet, ta diskutojnë me transparencë dhe një mendim i tillë pastaj mund të shqytohet pa diskutim. Është fakt një propozim i ynë, ju e dini fare mirë që është një nga propozimet tona, që jo vetëm kësaj radhe që është e domosdoshme, nuk mund të ketë zgjedhje të lira të ndershme me këtë kryeministër dhe me këtë qeveri, që u kapën duke vjedhur dhe veten e tyre me 30 qershor. Por derisa vendi të bëhet antar i Bashkimit Evropian, kemi një dispozit till tranzitore që garanton një qeveri kujdestare të zgjedhjeve dhe një proces të pakontestueshëm zgjedhor. Pra që zhduk njëherë për gjithmonë këtë dramën e përsëritur të zgjedhjeve shqiptare. Dhe të kemi dhe ne zgjedhje të paktën me standardet e Kosovës. Zoti Basha, është dakord të SBA që dialogu mes palëve të zhvillohet jashtë dyerve të parlamentit? Që dialog brenda dyerve të pseudo parlamentit nuk mund të ketë, sepse është monolog. Kështu që normalisht dialogu do të zhvillohet jashtë dyerve të pseudo parlamentit derisa të kemi një parlament që është produkt i votës qytetarëve dhe jo i përfshirjes së bandave kriminale. Kush do ndërmjetësoj dialogun, zoti Basha? Ju keni nisur një ditë më parë diskutime, propozime konkrete për reformën zgjedhore. Zoti gjykuari tha që jemi dakord që të jetë OSB-ja shkesi, le të themi, që të vinë propozimet e Partisë Demokratike. A do e pranoni këtë? Këta janë budallë që për të hedhur hijë syve njerëzve dhe për t'ju bërë ju që të bëni pyetje të tilla ta fusni diskutimin në çorsokak.
Të punë s'bëhen me shkesë. Zoti Bashi. As në Afrikë, jo më në Europë. Pse do të bëhen zoti Bashi? Ashtu siç bëhet dialogu politik, ashtu siç janë zgjidhur krizat politike edhe në Shqipëri dhe në vendet e fqinje. Merrni shkletojni, mund t'ju japë edhe leksion, po sikur është vendi për leksion këtu. Po atë janë budalliqe. Merri ti më jep këtu, më çoj aty, budalliqe. Janë heqë përgjegjësie. Për fat keq ajo që shikojmë është kjo qeveri, ky kryeministër dhe zëdhënësit e kësaj qeverie nuk mbajnë përgjegjësi. Nuk mbajnë përgjegjësi. S'mbajnë përgjegjësi për dështimet, siç ishte dështimi me refuzimin për Bashkimin Evropian, nuk mbajnë përgjegjësi për dështimin për t'i dhënë shqiptarëve një mundësi për të zgjedhur pushtetin vendor, i organizuan një farsë që e pa gjithë bota, shturpe pa gjithë bota, dhe në atë farsë prapse prap vodhen, edhe kur s'kishin kundërshtar. Nuk mbajnë përgjegjësi për dështimin me ekonominë, nuk mbajnë përgjegjësi për dështimin me luftën kundër korrupsionit. Dje ka rënë Shqipëria 19 vende klasifikimin e Bankës Botërore për klimën e biznesit për shkak të korrupsionit. Çfarë bëjnë këta? Tjera tendera korruptiv, tjera dhurata qindra milion euro oligarkëve për inceneratorë, kepin e Rodonit i trafikantit drogu, janë pa përgjegjshëm. Megjithatë, rruga për ta zgjidhur këtë është e qartë, është rruga për t'i kthyer shqiptarëve atë që është marrë me të padrejtë. Të drejtën e tyre për të zgjedhur me votë lirë qeverinë që duan dhe për të shkarkuar qeverinë kurdo që e dëshirojnë. Zoti Basha, javën e ardhshme do të mblidhet te Komisioni i Reformës Zgjedhore me një tryezë gjithë përfshirë. Do marr pjesë Partia Demokratike? Nuk ka komision të reformës zgjedhore. Ka një komisariat të Partisë Socialiste dhe të marionetave të Partisë Socialiste në parlamentin ilegjitim të dalë nga zgjedhjet e Avdyllajve. Prandaj le të japim fund kësaj shfaqje. Gjithë shqiptarët e dinë se çfarë ka ndodhur, gjithë shqiptarët mezi presin të japin fund kësaj status quo, edhe socialistët. Nuk e duan me këtë gjendje. Të vetmit që pretendon që s'ka ndodhur asgjë, i vetmi që pretendon që mund të vazhdojë kështu, është ai që ruan interesat e pushtetit dhe i vendos ato mbi interesat e shqiptarëve. Kjo duhet marr fund. Për interesat e Edi Ramës, Shqipërisë i është mbyllur përsëri dera e Europës. Nuk mundet që për interesat e Edi Ramës dhe 10 pashallarëve të Edi Ramës të vazhdojmë ta mbajmë vendin në këtë gjendje. Ndryshimi është i domosdoshëm dhe i pandalshëm. Faleminderit.